Viti që lan pas shënoi një prodhim të ulët të mollës, një frut që kultivohet masivisht në qarkun e Korçës. Një ndër shkaqet ka qenë dhe dëmtimi i prodhimit nga breshri, çka ka sjellë që dhe sasia e mollëve të ruajtura në frigorifer të jetë më e paktë se një vit më parë. Drejtori i Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor në Korçë, Vullnet Gjolla, thotë se në vitin 2022 u prodhua rreth 80.000 ton moll. 2022 ka qenë një vit relativisht jo i kënaqshëm në prodhimin e mollës për arsye të ndryshme dhe konkretisht për kushtet jo të favorshme klimaterike. Në disa zona në qarkun e Korçës kemi pasur rreshje të dendura të breshit, ashtu siç është bashkia e Maliq në njësinë administrative Pojan, apo në bashkinë e Devollit në njësinë administrative Progër, ku ka pasur sipërfaqe të mëdha të kulturës së mollës të dëmtuara nga breshri. E në varësi të varieteteve, duke filluar nga Starkingu Golde që ka shkuar me 50 lekë të rinë kilogrami, edhe duke arritur deri tek cilësia ose varieteti i kërkuar që është Fuji në 70 lek për kilogram. Nga ana tjetër, pronar të frigoriferve që funksionojnë me atmosferë të kontrolluar, thonë se shitjet e prodhimit ka nisur, ndërsa çmimet kanë variuar sipas cilësisë ofruar, duke pranuar faktin që këtë vit ajo ka qenë me ulët. Tu në këtë frigorifer aftësisht janë rreth 300 ton moll. Disa frigoriferë, domethënë, nuk humbushën me kapacitet të plot sepse mungon dhe cilësia e frutit. Me çmimet jemi në çmimet e vjeshme, nuk kemi në ndryshim, por që varietetet mi kërkuar në këto momente janë Golde dhe Fuji. Nga ana tjetër, fermerët thonë se kanë arritur ta shesin një pjesë të mirë të prodhimit, por janë të pakënaqur me të ardhurat e siguruara, pasi çmimi i kërkuar në treg ka qenë i ulët. Kemi pasur Starking Golde. Starkinga nuk shkon fare, ja? Shtëmerë të regullë se drejtë, ashtë i kemi filluat dhe në Fuxhin, po edhe ato të ashtë nuk ka asë në lojë kërkese, një pjesë i kanë përspirat akoma. Mori pak frigoriferi, të tjere të ashtë shkuan. Vini japin me 3 leka kilin. Ka vajtur nën kostët, ne duham 200-220 leka të vjetra të prodhojmë një kilogram, ne për ne kërkojmë 150 leka. Molla e prodhuar në qarkun e Korçës shitet kryesisht në tregun Vendas e më pak në vendet e rajonit.